Në kuptimin e mirë të fjalës, po. Gjitha më thënë në kuptimin e mirë të fjalës. Në kuptimin e mirë të fjalës, po, sepse stërvitja, eksperienca, sasia e operacionave që ato kanë bi supe, i mundëson atyre të kryjnë çdo lloj detyre, madje edhe këtë që sapo thatë ju. Po, që ishtë... Ato kanë gjitha eksperiencë që të realizojnë një mision këtë qëtësisht. Ju keni ndërmarë disa misione, ndërko është diskutuar shumë për atë që...